Qështu, qështu, burrë jemi, kish vra njonin. Erdha ja tu se tash kur del për 24 dhomë, mo zor mo. Mu kthy, ja. Jo, edhe erdh puna si, mi dal n'drit edhe mu gjetë kush është ai që i ka vra. A du kuptu. Janë të raste, janë bo të shqiptarë, shumë se jo pak. Po, lumi ai lumi, si është i paqë, se tëre ku ke hoxhën. Pasha Zotin po të baj be une se gjithkush në atë fenë e vet lutet. Dash edhe gurin bane birë të ra me gujtë do, se se ki zemën e mirë, se ki zemën e pak, kote. E ki, e ki edhe një interesante, Vëlla Xhevat Mark e shpjegon shumë mirë Baca Mark. Falë se tash më. Ja, shko dert më burr. Baca Mark e shpjegon shumë interesant kur një hoxh ka shku e ka e ka po, pagëzu një fëmijë. Një fëmijë të vogël. E ka e ka një ngjarje interesante, apo nuk më na e thon sonte? Po ai më bre po. Po ja ma zhenin edhe këtë ju, nuk e kom të jo, ta mini ma shumë. Jo, jo, Ma i vjetri jetë, ka ro hise. Po, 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 ani faleminderit për respekte, për nere. Kjo është e vërtetë çka po të them. Se është edhe e shkruar, Shkodër më shkruaj gjon. Hari Shkodër. Një pasunik i madh një shteti, ai pasuni bën. Edhe i paska pa len një djali bu. Kur i len djali, ato shtetet anena, sukur femnës si ka lin, sukur burrit, ja dhonë kanë pushimin. Oh. Po që ashtu e kishën atje. Edhe e hapin pushimin për 2 muj ditë, jenë pushim, Oh. e të shko ka du. Ta edhe punë të veta, punë të mirë, anin po, vetën, do ta shkoj me shëtitën pak, mas një 2 javë, të i veç ashtojnë, po mërë, shkoj, hypin në anije, morin hargjë sene, krejt me veti, shka u dosh për ta, ta shka pas nevojë me morë ku, dhe i ka pas të aty. E vërtet. Edhe të hec, hajt, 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 të shku, nisë i smuat djali, djali vogël. Gruja i thotë që Zot, nuk o të pi djali edhe smut, o të gjimu. Shka bojmë, na jemi midis deti. Thotë qyr afrohe, dikun ku të shish, naj katun, naj sheher, e diçka, afrohe anin. E të afrohem, nështë ta mos gjojmë naj mjeka në kona. Thotë po, hej më i gru ky. Se më falni tash se po bëj dallim që të pak të feja. Na kemi besimi katolik si pa u boj ma djali. 3 javë, 3, 5 javë, po e bon edhe 6 me pas larg kishën, se du të me qu me pagëzu. E vërtet. Edhe me shkru. Qashtu është, po. Aty shkruhet emni, mbi emni, qysh ja keni ditë emni dhe kujna o qysh e krejt. Kur shkojnë aty e shehni, parë që shehë, afrohet Helena Nine, zhdryp, kur zhdryp ai ditë tëna gjumë. Shumë gjumë. Kur zhdryp aty, thot, qysh thirret ky vend, thot, qështu. Thot, e kom një djalë smut, thot, se kom për doktor, por jam dhem shumë, shka, thot, jam i besimit katolik, mos me pagëzu, me ma gjetë gjo, prindi e ka në qafë. Që ka kry obligimet, që ka kry detyrë. Thot, a ka këtu naj prifta, naj hoxha, një kur? Këtu në kretë besimit musliman. A një hoxha këtu, tha po, a mundesh me vetë? Tha po, shko thuj edhe kallzoj, që është i tjetër sfej. Në besimin katolik. Po, ku shkoj të hoxha e vetë, tha qështu, qështu, o të mbori do, nuk është i besimit tonë, i besimit katolik është. A mërë besimit ta në e një se visë një zëtë s'ka mo, tha ato, hoxha, apo, be ma ko, kur e qaj, tha qyre zotni, une qysh i keni adetet jure nuk e di. Pra, qysh të më thush, ti mi thonë, unë ko mi thonë. Tha, po, unë po të kallzoj qysh do të mi thonë. Ha, Po. tha, do të me morë pak ujë, sikur që i kam unë shta. Që do, tha dhe ki mi thonë, nemen, qështu e ka emën? Ki mi thirë nemen. Filan, unë po të pagëzoj, nemen tatit, ati o Zoti. Nemen tatit, e të birit, e të shpirtit shenjt. 3 herë. Edhe ki mi lëshu pak ujë në kry. Kur të lëshojsh ujt, thoshin të në herë si në kajt fëmija, ka më rënu, se atë shumë ka dek fëmijë. Po, po. Mos kajt, Edhe zërë Nuk e rënën. Vështirë, po. Shiti tash, që është nërkon fjallë, edhe ja boni kjo ato, ja kreu, dur ky sa bëhet, tha, ja, unë me pare zu. Tha, unë ta kom bo për hirë, si, e pas ke mushtu vetën fort, si ko ka smu djali. Më falni. Ja, sonë. Tha u çu ky, i ndur në pore për xhepit, tha, ujë me më falë, këtu tha në i mund, që kështë që thani ju nezër, Po, unë nuk e shtin xhep këtu. Ja la hojë se. Çu dhe hypën në një, kthyn tash për shpije. Kur u kthyn për shpije, nisi me bo djali ma mirë. U shnosh djali, shkun të shpija, për mos me zgotë se kjo ma gatë, A kur shku në shpi, se e pasha zotën gratë, bon, pa të të banë edhe me të bëtë zërë. Po, e i thot burri, thot, po qysh nëse kem pagëzu djali. Hoxha, qysh e pagëzu? Po për gru, po qysh i thamë na, që ashtu ja ta, thejti nuk tha ndrysh. Ndrysh. Edhe ja qiti ujë qysh i tha. Edhe na boni një nërë të modhe që pasha zotën. Djali boni ma mirë. Edhe djali u shnosh. Po. E qysh tha ja, s'ban pasu. Ajo, hajde. E ngoj gruni, për shta për ju thamë ju trive, më si të ngoni fort. Gratë. Jo, jo. E kur e çoj, të prifti tha, një marë tha, me pagëzu. Tha, me pagëzu, tha, jo. Ani, a e ka hizmeqarin prifti, si punon. Hizmeqarit i tha, bema do ujë. Ja pruni hizmeqari ujë aty. Kur ja dha priftit në dorë, që kur unë që të gotë, nisi ju nëzej gota këtu. Edhe po i nxeht ujtë e po i vlën. Tha më ke pru i nxeht, që shkëdojnë këta djalit me janë shu. Tha jo, më që aty mora, shko vema tjetër. Ja pruni edhe tjetër. A, petë edhe aj. U çu, prifti vetë me shku me morë, me dorë vetë. Edhe kur e pruni këtu, edhe këti ju nxeh ujtë. O këti së pruni si për këty mund atë Xhevatin, më falë. Tha, o zotni, aha, që ky djalë është i pagëzu, që ky djalë veprat fetare i ka të kryme. Unë këto nuk guxoj me prek, me ma dhonë krejt dyjon, të shka shë emisioni këti, as një fjalë se tham, as i piku se lëshoj. A qaj si e ka kry, a e pas derë, a e pas bekimin, edhe gjithmonë Zoti koftë me ta. Bravo, duartrokitje. E, unë kisha pos qef, po, a keni me shtu diçka se i kemi edhe shahira, special sonte. Tash na ish dasht mu unë largu, ha? Po, Mu afruar shahirat edhe që ta qka janë më këqyre mos më shkua këta dëm. Na mundi me nejnë ku duhem, se nuk jemi kush duhem, edhe të vona shi, me ja, pi presim edhe shahirat sonte, Ai po se vjen Naim Krasniqi që është bashkë me Sali Bajramin vinë sonte. A i ftojmë? Ani, Po, po ftoj. Hajde, bravo, me duartrokitje.